Zot ki mëshirë për ne, Zot ki mëshirë për ne, Krisht ki mëshirë për ne, Krisht ki mëshirë për ne. Zot ki mëshirë për ne, Zot ki mëshirë për ne, Krisht dëgjo na, Krisht na dëgjo me hir. Atë hyjnor i qiellit, ki mëshirë për ne. Bir shëlbyes i botës, hyj, ki mëshirë për ne. Shpirt i shenjtë, hyj, ki mëshirë për ne. Trini e shenjtë, një Hyj i vetëm, ki mëshirë për ne. Shën Mari, lutu për ne. Nënë e shenjtë e Hyjit, lutu për ne. Virgjër e shenjtë e virgjërave, lutu për ne. Shën Mëhill, Lutu për ne, Shën Gabriel, lutu për ne. Shën Rafael, lutu për ne. Të gjithë ëngjëjt dhe kryeëngjëjt e shenjtë, lutuni për ne. Shën Gjon Pagëzori, lutu për ne. Shën Jozef, lutu për ne. Të gjithë patriarkët dhe profetët e shenjtë, lutuni për ne. Shën Pjetër, lutu për ne. Shën Pal, lutu për ne. Shën Andre, lutu për ne. Shën Jakob, lutu për ne. Shën Gjon, lutu për ne. Shën Thomai, lutu për ne. Shën Filip, lutu për ne. Shën Bartolomeu, lutu për ne. Shën Mateu, lutu për ne. Shën Simoni, lutu për ne. Shën Juda Tadeu, lutu për ne. Shën Matia, lutu për ne. Shën Barnaba, lutu për ne. Shën Luka, lutu për ne. Shën Marku, lutu për ne. Të gjithë apostujt dhe ungjilltarët e shenjtë, lutuni për ne. Të gjithë dishepujt e Zotit, lutuni për ne. Të gjithë të pafajshmit e shenjtë, lutuni për ne. Shën Shtjefën, lutu për ne. Shën Lorenc, lutu për ne. Shën Vicenc, lutu për ne. Shën Fabiani dhe Shën Sebastiani, lutuni për ne. Shën Gjon dhe Shën Pal, lutuni për ne. Shën Kozma dhe Shën Damiani, lutuni për ne. Të gjithë martirët e shenjtë, lutuni për ne. Shën Silvestër, lutu për ne. Shën Gregor, lutu për ne. Shën Ambroz, lutu për ne. Shën Augustin, lutu për ne. Shën Jeronim, lutu për ne. Shën Martini, lutu për ne. Shën Nikolla, Lutu për ne, të gjithë ipeshkvijt dhe rrëfyesit e shenjtë, lutuni për ne, të gjithë doktorët e shenjtë të kishës, lutuni për ne, Shën Antoni, lutu për ne, Shën Benedikti, lutu për ne, Shën Bernardi, lutu për ne, Shën Domeniku, lutu për ne, Shën Francesku, lutu për ne, të gjithë meshtarët dhe levitët e shenjtë, Lutuni për ne, të gjithë murgjit dhe ermitët e shenjtë, lutuni për ne, Shën Maria Magdalena, lutu për ne. Shën Agata, lutu për ne, Shën Lucia, lutu për ne, Shën Agnesa, lutu për ne, Shën Cecilia, lutu për ne, Shën Anastasia, Lutu për ne, Shën Katerina, lutu për ne. Shën Klara, lutu për ne, të gjitha virgjëreshat dhe të vejat e shenjta, lutuni për ne, të gjithë shenjtorët e Hyjit, lutuni për ne. Ji i mëshirshëm o Zot, shpëtoje popullin tënd o Zot, nga çdo e keqe, nga mëkati, nga vdekja e papritur, Nga zemërimi yt, shpëtoje popullin tënd o Zot. Me misterin e mishërimit tënd të shenjtë, shpëtoje popullin tënd o Zot. Me ardhjen tënde, shpëtoje popullin tënd o Zot. Me kryqin dhe mundimet e tua, shpëtoje popullin tënd o Zot. Me vdekjen dhe varrimin tënd, shpëtoje popullin tënd o Zot, me ringjalljen tënde të shenjtë, shpëtoje popullin tënd o Zot, me ngjitjen tënde të mrekullueshme në qiell, shpëtoje popullin tënd o Zot. Me ardhjen e Shpirtit të Shenjtë, shpëtoje popullin tënd o Zot, në ditën e gjykimit, shpëtoje popullin tënd o Zot, që të na dëgjosh o Zot. Dëgjona o Zot, që të na falësh, dëgjona o Zot, që të na japësh paqe e unitet, dëgjona o Zot, që të na shpërblesh të mirat tona me bekime të përjetshme. Dëgjona o Zot, jepu prehje të përjetshme shpirtrave të besimtarëve të ndjerë. Dëgjona o Zot. Qengj i Hyjit, që heq mëkatet e botës, na kurse o Zot. Qengj i Hyjit, që heq mëkatet e botës, na dëgjo me hir o Zot. Qengj i Hyjit, që heq mëkatet e botës, ki mëshirë për ne. Krisht, dëgjona. Krisht, na dëgjo me hir. Zot, ki mëshirë për ne. Zot, ki mëshirë për ne. Krisht, ki mëshirë për ne. Krisht, ki mëshirë për ne. Zot, ki mëshirë për ne. Zot, ki mëshirë për ne.